May I have path across, please? Thank you. Thank you. Se di, s'kam pa kur kam njapen. S'kam njën kam njapen. Poți cu șoții. Falni pak kalloj. Thank you very much. Keep turning around everyone. Oh yeah. No, you don't have no to. Worry. There you don't. Go. Bonjour, bonjour. Hello. How are you doing? Pretty good. Tired, huh? Zulio. Sokol!
Bosa je ka shkojmë Koshtica. Ja. Yeah. Po matrakja. Hë matrak. Ku nuk jam shkolla të mirë. Ja, yeah, mirë kja. Po, dhe ti të bjetë, po këtu, këtu zë bëndë janë. Ja, ma. Sure. Ok. Da, prong shala! A shtu më dëna? Shafetën. Haj gjithmonë pas zot. Zoti lart veri qet. Ta marrov zot. Shafeta, ja kom bon shafet. Po vjen more çone mula, ka po vjen more çone mula. Prej kelmeni co tula, prej kelmeni di co tula. Prej kelmenderini kamice, prej kelmeni dhe me herdash. Shpozimo no mali hocit, shpozimo no mali hocit. Podgorit po kërseti topi, Podgorit po kërseti topi. Shese, sa të iru në?
Kema fotografia së këllë? Po. Ajde vre, vjerë një. Krisi e një. Kësirë vre ti brapa, që të fukë e mirë. Ja që. Thank you. Perfect. Me të marrë ty një. Ndash. Një është prej një aty, po atë. Një aty, me gjatë. Lucky ones. Ta mani i prej po atë. Këtë grupë. Je, rruj, onësh, shko onësh, shko shkolla, shko. Ata kanë me hangre me pi, dhe sa qkojmë na, ku qkojmë na, kemë mu quat të në të jetë. E moment... Kur jemë dy, jemë... E moment si kur... Qëtësin e zifit, kur dollë me në kështicë. Njëhe... Pashim të anë e pishim kur vitaj u qofim në kamë. Brrk! Shkreta... U para... Rrugë, he? Po? Kem pa e të bala, të e rrëka duke. Po jo, e ta... Nu știu cum o să-l mergi, că e